Falbona të përshëndes, më pak vajse viti i kaluar, me gjitha të dhe ajo sasi, e cila është prodhuar dhe pritet prodhot, pasi kjo është edhe sezoni ku prodhot vaj ullirit, po eksportohet, apo jo? Pyetja është, kush po e blen? Po, ka nisur... po Falbona. Në fakt, eksporti ka nisur në fakt që prej muajve të verës, ku u eksportua e gjithë sasia e mbetur stok nga viti i kaluar, pra nga sezoni i kaluar. Kjo ishte një rezultat i kënaqshëm në fakt për fermerët të cilët vazhdimisht ankoheshin apo për prodhuesit e vaj të ullirit, të cilët vazhdimisht prej vitesh ankoheshin se vaji mbetej stoki pa shitur, duke qenë se çmimi me cilin e kërkonte tregu vendas veçanërisht ishte i pajustifikueshëm krahasuar me mundimin dhe kostot që duheshin dhe kërkoheshin për prodhimin e vaj të ullirit. Kështu që gjithsesia e vitit të kaluar u eksportua ose u shit në tregjet jashtë vendit për gjatë muajve të verës, tashmë fillon sezoni aktual, sezoni i vjeljes së ullirëve dhe gjithë procesi pritet që gjithashtu të shkojë për eksport. Është një situatë të cilën e kemi konsideruar si krizë të vajit të ullirit, një situatë e pritshme, e përfolur dhe që duket tashmë se do të jetë pikërisht ashtu siç u parashikua, pra kemi mungesë të vajit të ullirit në treg apo mungesë të këtij produkti në masën 50% krahasuar me vitin e kaluar apo sezonet e mbarshme, ku ka patur, le të themi, boom të prodhimit të vajit të ullirit. E gjithë kjo sasi që do të prodhohet, pra pritet të shkojë për eksport, ndërkohë që çmimi është dyfishuar. Nga 5.000 apo 6.000 lekë të vjetra me të cilat shitet 1 litër vaj, tashmë shitet me të pak në 10.000 deri në 12.000 lekë të vjetra për eksport. Ajo që po ndos dhe që duket se është paradoksale, është fakti se edhe tregu vendas, pra edhe për konsumatorin vendas, i cili duket se është të pak në siçmë kam komunikuar prodhuesit e vajit të ullirit, është i papërfillshëm krahasuar me konsumatorin e vendeve të bashkimit e Europian, që e tërheq tashmë vajin e ullirit shqiptar, është një njëjti çmim, pra është një njëjti çmim edhe për atë pjesë të vogël të konsumatorit që e tërheq dhe e konsumon vajin e ullirit, duke qënë se është një produkt, si kurse më kanë komunikuar prodhuesit dhe fermerët, një produkt luksi për familje shqiptare, krahasuar me produktet e tjera, duke qënë se është çmimi i shtenjtë. Ky çmim pritet të dyfishohet, pra dhe ka shkaktuar këtë situatë paradoksale, ndërkohë që fabrikat duke të janë pa punë. Fabrikat e vajit ulliri tashmë janë në pritje të fermerëve për të çuar produktin, por nga ana tjetër fermerët nuk po e vjelin produktin, duke pritur çmimin më të shtrenjtë dhe duke përfituar nga situata, pra nga fati deri në fund të dhjetorit që kanë për të vjel ullirin dhe për të çuar ato drejt fabrikave të vajit. Pra, kjo është një strategji që fermerët po e përdorin për të përfituar më shumë, apo jo, për veten e tyre. Po nga ana tjetër, mund të flasim për një abuzim të çmimit, Valbona? Është pikërisht këtë më kanë komunikuar prodhues të fabrikave të vajit të ullirit, siç është siç janë zotrin Tizeiri në një fabrikë të vajit të ullirit në afërsitë të zonës së Forcës. Është fakti se konkretisht kjo fabrikë tek të cilët ne kemi shkuar e ka ruajtur çmimin e vitit të kaluar prej 5.000 deri në 6.000 lekë të vjetra për një vaj ekstra të virgjër, pra për një vaj ulliri të prodhuar me metoda, sikurse shtojmë me metoda që nuk përdorin në nxehtësinë dhe nuk shkaktojnë le të themi toksicitet të vajit ullirit. Është një çmim i pranueshëm për konsumatorin shqiptar i cili duket se ka mbetur pikërisht në këto nivele, ndërkohë që fabrikat të tjerë apo dhe fermerët, të cilët bashkëpunojnë me fabrikat që lidhin marrëveshjet me blerësit e tregjeve nga tregjet e Bashkimit Evropian, e kanë dyfishuar çmimin dhe kanë ruajtur këtë çmim si për eksport ashtu edhe për tregun vendas. Ky quhet spekulim për pjesën më të madhe në fakt të prodhuesve të vaj, të cilët janë në pritje të punës që në fakt duhet se do të jetë në nivele të për të ullë takë të sezon. Ndërko, ti ke pyetur dhe prodhuesit, ti ke marrë dhe një intervista atyre, ndjekim në këto momente. Nuk ka ulli si që kishte vjetë, është gjusma e ulli që kishte vjetë, por edhe aji që është shitet i tërë. Shitet i tërë. Për ju kjo është mirë, apo është? Jo, për ne është keqë. Nuk është mirë. Sepse tërë fshatarë të shesë në ullirin, do në mbajnë sa për vetët e resën e shesin, ose e bëjnë vajtë e shesin e shtrejnë. Po thua e shumit sa për ikën për eksport. Kurse në vend pak po shqitët. Sa ka vajtë u kine? Unë e shes 5.000 lekë, të tjere kanë 6.000 i 7.000. Shpimi nuk është justifikuar sepse ulli ka, po betë spekulim me vajnë, në mëzën që thua që s'ka ulli, edhe quen njerëzit për të blerë ullirin, dhe më thëmë. Edhe rritet qmimi? Rritet qmimi, mbajnë qmim konstantë, nuk e ullin qmimin,
e mbajnë ullirin në pemë derisa të vijë klienti dur. Faktikisht duhet vjel deri në fundën torit. Prodhimi është përgjysmuar. Domethënë, nuk është se bëhet ndonjë shitje madhe në Shqipëri. Me këto çmime, domethënë nuk arrin të gjithë ta blejnë vajin. Duke se me këtë strategji të fermerëve deri në fund të dhjetorit çmimi vajit ullir do të ketë akoma një rritje tjetër apo jo Valbon? Tek fermerët, po rëndohet konsumatori vendas, sigurisht, por edhe ka një krizë tek fabrikat e vajit ullirit. Dhe një pyetje shumë shkurt, Valbon, si jemi në limite, nëse vaji ullirit që prodhohet në Shqipëri eksportohet, çfarë do përdorin shqiptarët? Çfarë vaji ulliri? Se po duke se i gjithë vaji ullirit po shkon jetë. Po përdorin vajin e importit. Vajin e importit, sepse ka çmim më të ulët krahasuar me vajin me çmimin aktual, por sigurisht edhe të paktën ka edhe pjesë këtu luar rol edhe promocioni apo mbështetja që i bëhet faj produktit vendas, është një mbështetje në fakt ka qenë e ulët vazhdimisht dhe fakti që sot kemi eksport nuk është nga mbështetja apo nga subvencionet fuqishme që i jepen këtij produkti apo kësaj kulture bujqësore, por thjesht për faktin se tregjet europiane janë në krizë dhe nuk ka prodhim, pra nuk ka produkt të vajit ullirit, gjë që e kanë tashmë për momentin e ka fermeri shqiptar. Valbona Davidit, faleminderit për raportin të drejtë për drejtë.